Ambasadori amerikan Yuri Kimi është përgjigjur dhëm për dhëm deklaratës së ish kryeministrit Sali Berisha, i cili i kërkoi të mos ndërhynte në sistemin e drejtësisë. Në një postim në rrjetin social Twitter, Kim shkruan se SBA do të vijojë të mbështesë luftën kundër korrupsionit në vendin tonë, nëse ndërhyrja në procesin gjyqësor në kupton inkurajimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve që të bëjnë punën e tyre pavarësisht kërcënimeve apo nxitjeve, duke e bërë të qartë se SBA do të vazhdojë të mbështesë zbatimin e reformës në drejtësi në Shqipëri, duke nënvizuar se askush nuk është mbi ligjin dhe duke kërkuar që të gjithë ne duhet të bëjmë pjesën tonë për të luftuar kundër korrupsionit dhe mosndëshkimit. Atëherë po, SBA ka bërë dhe do të vazhdojë ta bëjë pikërisht këtë, sepse lufta kundër korrupsionit dhe përpjekjet për të minuar demokracinë përbëjnë një interes thelbësor të sigurisë kombëtare të SBA-ve, shkruan Kim. Berisha akuzoi sot ambasadoren amerikane Yuri Kim se po përpiqet të ndërhyjë në procesin gjyqësor për çështjen e statutit të PD-s, një ndërhyrje që sharake nga guvernatorja. Theksoi se ka marrë fund loja me kukulla, sot ka opozitë të vërtet. Askush nuk i dikton opozitës akuzat që duhet bëj apo jo. Sipas kodit civil nuk mund konsiderohet pal ajo që nuk është pal, dhe unë këtu i bëj thirrje qeverisë amerikane të ndalojë ndërhyrjet e përfaqësuese së saj në proceset gjyqësore, u shpreh Berisha. Megjithatë, mesazhin që mori sot në kohë reale nga ambasadori amerikan në Tiranë Yuri Kim, Berisha, me minimumin e inteligjencës së tij, duhet ta lexoj si firmosjen e fundit të pashmangshëm. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.